Lajmi i fundit, momenti shumë pritur, ka ardhur për gjithë tifozët shqiptar miq. Tashmë është bërë e ditur lista e Shqipërisë se i përket ndeshjes që ne do të zhvillojmë me Poloninë. Një ndeshje e cila do të luhet në datën 26 mars dhe është e vlefshme për gjysmëfinalen e play-offit botrorit. Nëse ne do të arrijmë të fitojmë me Poloninë, më pas do të përballemi me fituesin e çiftit tjetër, i cili është Suedi-Ukrainë. Por ndërkohë ne duhet ndalemi pak te pjesa e listës e cila është publikuar vetëm pak minuta më parë nga ana e Silvinjës dhe është bërë ditur nga ana e faqes zyrtare të Federatës Shqiptare të Futbollit. Atëherë do të lexoj pak listën. Portier do të jenë Thomas Rakosha, Elan Kasrati dhe Mario Dajsinani. Pra në port, për herë të parë do të jetë Mario Dajsinani, një lojtar i Ignates, i cili merr ftesën e Silvinjës. Sigurisht Silvinja nuk është i ka besuar shumë kampionatit shqiptar deri tani, por në port megjithatë pas here mundohet që të inkuadrojë ndonjë element caktuar që vjen nga elita e futbollit shqiptar. Ndërkohë në mbrojtje kemi Ilsej Dysaj, Ivan Balliu, Berat Gjimshiti, Arlinda Jeti, Ardian Ismaili, Klisman Cake, Bujar Plana, Mario Mitaj, Stavro Pilo dhe Naser Ali. Në mbrojtje duhet ndalemi pikërisht te dy risit. Është Bujar Plana, është dhe Stavro Pilo. Bujar Plana është një lojtar i cili ka dalë nga Kosova, ka dalë nga futbolli i Kosovës. Tashmë ka një aventurë te Lechia Gdansk dhe Bujar Plana do të lëri Kosovën dhe do t'i bashkohet Shqipërisë. Është një tjetër risi kjo e Silvinjës, një lojtar i cili luan në qendrën e mbrojtjes, gjithashtu mund të jetë edhe pjesë apo që të luaj edhe në mbrojtjen e djathtë, pra si mbrojtës i djathtë në vendin e Ilsej Dysaj, por aty është më shumë një improvizim sepse vendi i natyral është ai që ndër mbrojtësit. Ngjelet për të parë se përse Silvinjo e ka marrë të futbollist, pra sa vlen ky futbollist, si mund të luajë ky futbollist, në një kohë që edhe qendra e mbrojtjes tonë nuk ka shumë alternativa dhe Bujar Plana ndoshta do të jetë një mundësi e mirë jo vetëm tani, por një investim edhe për të ardhmen për Shqipërinë. Megjithatë ngjelet të shikojmë se deri ku mund të shkojë potenciali dhe kapaciteti i këtij lojtari. Stavro Pilo pastaj ka të gjithë vëmendjen kryesore. Stavro Pilo është një lojtar i cili është pjesë e minoritetit grek dhe ka shkuar në Greqi. Gjëja e parë që i bëri ishte, siç ndodh zakonisht rëndomt me shqiptarët të cilët për të marrë pasaportën greke duhet që të ndryshojnë mbiemrin. Mbiemri i tij shkoi në Stavro Pilios, por me rikthimin në Shqipëri gjëja e parë që u bë ishte ndryshimi i mbiemrit. Më në fund mbiemri shkon atje ku duhet dhe ai do ta ketë mbiemrin Pilo, emrin e shënuar në fanell, si më thënë, dhe jo Pilios. Stavro Pilo është një lojtar i cili luan në krahun e Mario Mitajt dhe këtu nis çdo gjë. Tashmë ka dy hipoteza, nuk dihet nëse Silvinjo po përgatit një kurth për Poloninë në kuptimin e faktit nëse Mario Mitaj mos postohet më përpara tani. Pra Mario Mitaj të mos luajë më si mbrojtësi i majt, por të luajë si mesfushor i majt apo në qendër të mesfushës, siç është përdorur dhe në kohët e fundit Alitati. Ngjelet për të parë se si do të manovrohet me rastin e Mario Mitajt, por besoj se mund të kemi një befasi në këtë anë, sepse duke parë faktin që Stavro Pilo është shumë më i fizikshëm, shumë i vendosur në mbrojtje në prapavi, ka mundësi që Mario Mitaj të shkojë një hap përpara, Mario Mitaj të ketë një vendosje tjetër në fushë. Këtë mendim e mbështes edhe për faktin se kemi edhe një lojtar tjetër të ftuar posi mbrojtësi i majt, është Naser Ali. Nuk ka mundësi që Silvinjo të ftojë 3 mbrojtësa të majt në një moment që do të përdoret vetëm një, vetëm Mario Mitaj, sidomos në një pozicion tillë ku Mario Mitaj spikat dhe lë me kilometra larg gjithë tjerët. Pra që do të thotë nuk ka mundësi, pra siç e thamë më parë, që për një pozicion ku dihet që do të luajë vetëm Mario Mitaj, të merren edhe dy lojtarë tjerë, të cilët janë Stavro Pilo dhe Naser Ali. E para në këtë këndvështrim ka shumë mundësi që të kemi një befasi tillë ku ndoshta Stavro Pilo tani si titullar në krahun e majt mbrojtjes së Shqipëria dhe Mario Mitaj të ketë një rol ku të jetë shkatërrues për kundërshtarin. Ndërkohë, nëse do kalojmë në pjesën e mesfushës, nuk kemi shumë surpriza, megjithatë vazhdojmë me Ilber Ramadanin, Julian Sheun, Kristian Aslanin, Qazim Laçin, Adrian Pajazitin, Nazmi Gripshin, Yasir Hasanin, Anis Mehmetin dhe Arber Hoxhën. Në pjesën e mesfushës, duhet thënë që Nazmi Gripshi është një farë surprize, për faktin sepse ka qenë vetëm një herë pjesë e kombëtares, tashmë vjen sërish dhe është pjesë e Rubin Kazanit tani në ekipin ku luan dhe Merlin Daku dhe ka nisur gati me gol, një futbollist me shumë kapacitet, por që nuk pritet që Silvinjo t'i besonte për neshën me Poloninë. Nazmi Gripshi rikthehet
ashtu siç është rikthyer dhe Adrian Pajaziti në kombëtare pas zëmtimit dhe mungesës së ndeshjes në fundit, dhe kryej fjalën në mes fushë është pikërisht Anis Mehmeti. Një lojtar ku të gjithë ne kemi kritikuar Silvinion për faktin që nuk e ka grumbulluar. Një lojtar i cili ka bërë pafundësisht mirë në Angli, por që Silvinion nuk i kishte besuar në asnjë moment. Është lojtari tashmë me vlerën e kartonit më të shtrenjtë në Shqipëri dhe Silvinion duket se është dorëzuar duke marrë të futbollistëve në fund kombëtare. Si Anis Mehmeti ashtu edhe Ernest Muçi duket se kanë marrë me dhun vendin në kombëtare dhe të dy tashmë janë pjesë e ndeshjes me Polonin. Ndërkohë edhe Yasir Hasani ishte një diskutim pra nëse Yasir Hasani do të ishte apo nuk do të ishte pjesë e listës së Shqipërisë, edhe për shkak të luftës, për shkak asaj që ka ndodhur në Iran, megjithatë Silvinio nuk ka bërë një fart tradhtie, si më thënë, duke i besuar sërish këtij lojtari. Dhe në pjesën e sulmit për ta mbyllur listën është Armando Broja, Ernest Muçi, Myrto Uzuni dhe Nedim Bajrami. Në fund, ajo që ne duhet bëjmë një farë analizë, ajo që ne duhet themi është fakti se çfarë po ndodh me dy lojtarët të cilët janë ftuar për herë të parë, me Anis Mehmetin edhe me Ernest Muçin. Pra, nëse bëjmë një analizë përse Silvinio i ka thirrur tani këta lojtarë, a është bindur Silvinio nga aftësia e tyre apo ekziston diçka tjetër? Sepse nëse Silvinio i fton tani këta futbollistë, kjo tregon edhe diçka. Kjo tregon ndoshta faktin që Silvinio kërkon që të mos hap diskutime në pjesën e tregut mediatik. Kërkon që grupi të jetë sa më i bashkuar dhe kombëtarët të mos marrin shumë shqetësime përpara ndeshjes me Polonin. Dhe gjëja e parë për të arritur deri këtu ishte që të marrin gjithë ata lojtarë të cilët e kënaqin masën, të cilët e kënaqin popullin, të cilët e kënaqin tifozët. Pra duke marrë Mehmetin, duke marrë Muçin, dy nga temat më delikate, në këtë moment gjithë do të jenë të heshtur dhe do të jenë duke duar trokitur listën e Silvinios, duke krijuar kështu një ambient më të qetë. Ambienti tani do të jetë shumë më i qetë nga çfarë ka qenë më parë në momentin e listës. Ekziston dhe një logjikë tjetër, cilës ne i druhemi dhe urojmë që të mos ndodhi kurrë, fakti që Silvinio kërkon edhe pak të lajduart nëse ndodh dështimi. Pra, nëse Polonia supozohet të duke fituar në shifra 2-0 kundër Shqipërisë në një ndeshje ku mund të jenë mbyllur gjithçka, Silvinio mund të aktivizojë Anis Mehmetin dhe Ernest Muçin si për t'i thënë gjithëve, ja ku i keni, loza gjitha kartat edhe kartat tuaja dhe ne prap nuk fituam. E marrë në këtë këndvështrim, për mua këtë ndeshje me Polonin do të jetë shumë treguese për trajnerin Silvinio. Do të jetë treguese nëse ky trajner është ai njeri i cili i ka marrë me të drejtë kritikat për faktin që mund të jetë frikacak, apo është një trajner i cili ne ndoshta nuk e kemi vlerësuar aq sa duhet. Sepse nëse ky trajner do të luajë po njësoj me të njëjtin sistem, me të njëjtë lojtarë edhe kundër Polonisë, atëherë tregon që është një frikacak, sepse nuk ka arritur dot që të përdori dy nga lojtarët e tij kryesorë, si Anis Mehmetin dhe Ernest Muçin në një ndeshje finale ku ata janë në një super formë. Por nëse Silvinio bën një befasi duke futur në njërin prej këtyre dy elementeve për të befasuar kundërshtarin, është një trajner guximtar dhe një trajner i cili ne ndoshta nuk e kemi ditur vlerën aq shumë sa duhet. Dhe kjo ngelet për të parë. Ajo që ne urojmë është vetëm pjesa që Silvinio të mos e ketë bërë të gjithë të lëvizje thjesht për të shuar kritikat dhe ndoshta për të menduar se nëse do të humbasin në këtë takim tifusi këta lojtar thjesht për të djegur gjithë pjesën e kritikave. Dhe në bazë të informacioneve që ne kemi, Silvinio është një njeri i cili duke në pamje të parë paksa menefrego. Pra, paksa një trajner i cili nuk shikon lajmet e përditshme, lajmet sportive në Shqipëri se çfarë po diskutohet, se çfarë nuk po diskutohet, por sipas informacioneve që ne kemi, Silvinio lexon në çdo moment dhe i kërkon pjesëtarëve të Federatës Shqiptare të Futbollit që t'i tregojnë se çfarë po thuhet në mediat shqiptare në lidhje me të dhe në lidhje me ekipin e tij. Çdo ditë kërkon një raport se çfarë po thuhet dhe çfarë po shkruhet në media. Pra Silvinio e di shumë mirë se sa shumë është diskutuar për Anis Mehmetin, se sa shumë është diskutuar për Ernest Muçin. Ai ka folur gjithmonë për shkak të një mbivendosje në reparte, por kjo nuk mund të shpjegojë faktin që mund të lësh jashtë një lojtar si Muçi apo si Mehmeti. Megjithatë, për fatin e mirë të dy këta futbollistë janë pjesë e kësaj liste dhe tashmë mbetet të shikohet se si do të jetë inkuadrimi i tyre për pjesën e ndeshjes me Polonin. Por përtej shumë dëmtimeve që ne kemi, si Riemanaj, Merlindaku në pjesën sulmuese dhe me Don Berisha në mesfush, duhet thënë që jemi në një listë ku kemi shumë emra pozitiv, shumë emra talentuar dhe shumë lojtarë me potencial, të cilët mund të japin maksimumin në një ndeshje të tillë dhe kanë shumë talent aty për të arritur që të befasojnë Polonin.